Republican School at a conference in Spain for media, po shkak të rëndësisë së informatës që ne dëshirojmë me dëbu tek qytetarë, tek minatorët e Trepqes në veçanti. Ministri Kuqi është marrë që sa ditë me këtë çështje me bordin e Trepqes për të tejkalu situatën që kemi ne pas shumë diskutimeve edhe me Ministrinë e Financave. Sot e kemi ftuar bordin e Trepqes, bordin e përkohshëm të Trepqes, për të raportuar për hapat që duhet të ndërmerret në ditën për të kaluar situatën e Trepqes. Situata në kompani është vërtet shumë e vështirë. Por është e vështirë pjesërisht për shkak të mos almost mode për shkak të gjendjes në përcjellje po kalon të pandemisë në nivel global dhe pamundësisë që Trepqa të shetë produktet e saj në tregje botërorë për shkak të rënës të shumjëve në Bers. Po, pjesërisht, duhet të thënë, duhet të pranuar faktin që është edhe për shkak të menaxhimentit të jo adekuat, jo adekuat në menaxhimin e kësaj kompanije. Këtë kompani, vit pas viti, e subvencionohet se për të investime me kapitalin, një shumë të konsiderueshme, që shkon rreth 7 milion euro për investimin e kapitalit këtë kompani, po pavarësisht kësaj, në këtë situatë cilën gjendet tash Trepqa, na është dalë që të urinë dhe të bëjmë një zgjidhje të përkohshme bashkë me bordin e Trepqes për të kalu situatën dhe për të mundësu kësaj kompanije oferimin në putje. Kompania ka bordje të mëdha, rreth 8 milion euro, dhe fakti që ka kaq shumë bordje edhe që vazhdojnë për një kohë gjatë të borgjet e ekzistojnë këtë kompani, është shenjë që është fakt i pa mohushëm që menaxhmenti i kësaj kompanije nuk ka arritur të menaxhojë si duhet performancën e kësaj kompanije. Ajo që na duhet tash është një prerje e qendjes, ku ekziston kjo kompani tash sa i përket aparizmit të saj, edhe çfarë mbështetje do të ofrojë qeveria në këtë drejtim. Ne jemi dakordu sot në takim më bërë në përkoshëm që pranojmë shpejt, dorëzojmë pra bërë shpejt një plan biznesi se si do të përbalohet qendja cilën është kompanija në periudha afatshkurtra për të përmirësuar likuiditetin e kompanisë, edhe një plan më afatgjallë që do të dorëzohet qeverisë për mënyrën e futjes e investimeve nga jashtë në këtë kompani. Po pavarësisht asaj, ajo që na duhet të ndërmarrim tash është hapa të menjëhershëm, hapa të menjëhershëm një në këta. Qeveria do të ndaj 1.2 milion euro për ndërmarrjen Trepqa, për të kalu situatën dhe për cilën po kalon. Bordi do të ofroj garancat e veta për mes planit e biznesi që duhet dërzohet shpejt në misin ekonomiste dhe të ambientit për njërën e menaxhimit të kompanisë e të ardhën. Edhe në këtë plan biznesi do t'jetë veprimet konkrete që do të ndërmerë nga bordi i kompanisë, kashi menaxhimit të kompanisë, për të siguru që kompanija nuk jetë kak në këtë situatë. Mund jetë njërë diskutimin që e kishim të drejt për drejt, po besoj që përmbajtësor në interesim në të mirë të kompanisë. Besoj që kjo ndim që qeveria jep me taksa të qytetarëve për minatorë dhe për ndërmarin Trepqa do të mundësoj që të te kalojnë dhe të mos lima në situatën e ti. Edhe në plotë ndërmarit tjera kemi probleme paka shumë të njështë, po për shkak të specifikave që ka ndërmarja Trepqa me insistimin në ministrë të kemi trejtu pak në ndryshë këtë qështë edhe bashkë në ministrë me financën të suqë për qëtë zgjidja më e mire mund shkëm rëthonët në të cilat të jemi, por këto duhet të në qartë, nuk janë para pa asë një kushtëzim nga bugjeti shtetit për Trepqen, por kushtëzohën nga plani biznesit kompanisë dhe nga masat konkrete që duhet të merë bordi, kashi, restrukturimit të plot që duhet të ndodhë në këtë ndërmarje me njëherë, jo me vëndë po me njëherë. Organizata qeveritare kanë bani kërkjet për juve që të publikoni
licenca që vërë mjedisin që ka morë kompania këllot, a do t'i bëni publike ato? Po, farmëlejt e para për pytin, edhe jam ty pregatit një botit, ka licenca të cilat e jenë shumë, qoftë lejet një disore, qoftë një ore, në rast në fjallë me i buo publik. Edhe ato me të nësit, matë madhe,